Në vitin 90, do të pushonte se ekzistuari traktati i Varshavës e do të falimentonte modeli ekonomik e politik i vendeve të lindjes. Me ndryshimin e sistemit politik, edhe ushtria do t'i nënshtrojë ndryshimeve. Reforma në forcat e armatosura filloi me vendosjen e kontrollit civil në to, heqjen e simboleve komuniste nga uniformat ushtarake dhe zvendësimi i tyre me simbolet kombëtare. E gjithë strategjia ushtarake e vendit do të duhej të transformohej sipas kërkesave të reja që lindnin. Në vitin e parë të ndryshimit të sistemit politik dhe ekonomik, nuk do të mungonte prezenca e misioneve të huaja ushtarake, që kishte si qëllim të mbështeste vendin për kapërcimin e emergjencës. Në vitet 1991-92, erdhi në Shqipëri misioni ushtarak italian i emergjencave civile Pelikan. Ky mision kishte si qëllim shpërndarjen e ndihmave në të gjithë vendin. Për dy vite me radhë, ushtria shqiptare me mjetet e saj dhe misioni ushtarak italian me mjetet e tij do të angazhoheshin për nevojat më elementare të popullatës, kryesisht asaj në zonat e thella malore, ku nevojat kryesore ishin për ushqime dhe dru zjarri. Kapërcimi i emergjencës do të sillte rinisjen e punës institucionale për përshtatjen e modelit ushtarak të vendit. Industria armatimeve do të ndërpriste punën, ashtu sikur se do të ndërpriteshin edhe praktikat e mëparshme ushtarake për popullatën. Po ashtu, u rivendosën gradat në ushtri dhe u depolitizua e gjithë struktura ushtarake e vendit. Tendenca e re do të ishte ajo e ristrukturimit dhe riorganizimit, duke pasur në fokus zvoglimin e forcës ushtarake të vendit dhe rritjen e cilësisë së saj. Rivendosja marrëdhënieve politike e diplomatike me Perëndimin do të reflektoi edhe në rivendosjen e marrëdhënieve ushtarake. Në vitin 1992, Shqipëria shpalli publikisht vullnetin për t'u antarësuar në NATO e për këtë qëllim u ndërmorën edhe hapat konkret. Në qershor të vitit 1992, Shqipëria aplikon edhe pranohet zyrtarisht në Këshillin e Bashkëpunimit të Atlantikut Verior. Pak muaj më vonë, do të zhvilloj vizita e pare presidentit të Shqipëris në selin e NATO-s, ku do të pritej nga sekretari i përgjithshëm i aliancës. Tre muaj pas vizitës së presidentit shqiptar, do të ishte sekretari i përgjithshëm i NATO-s, që në mars të vitit 1993 do të kthente vizitën në Shqipëri. Dy muaj pas vizitës së sekretarit të NATO-s, Shqipëria do të pranojë antare Asamblesë Atlantikut Veriut, duke nisur kështu rrugën për antarësimin e plot të vendit. Në janar të vitit 1994, NATO do të hartonte një dokument ftesë për partneritetin për paqe, që në thelb përbënte një program dhe një mekanizëm praktik për të transformuar marrëdhëniet ndërmjet NATO dhe shteteve juantare, kryesisht të bllokut lindor, që nuk përfshiheshin nën ombrellën e sigurisë. Brenda pak javësh, presidenti shqiptar do të nënshkruante këtë dokument, duke e bërë kështu Shqipërinë zyrtarisht antare të kësaj iniciative.
Në shtator të vitit 1994, Shqipëria paraqiti në NATO një dokument prezantimi ku deklaroi kapaciteti dhe kuadri i bashkëpunimit si vend partner. Në janar të vitit 1995, do të miratoi programi i parë individual i partneritetit të Shqipërisë me NATO-n dhe 5 muaj më vonë, Shqipëria u përfshi zyrtarisht në procesin e planifikimit dhe rishikimit të partneritetit për paqe, proces i cili krijonte kushtet për të përfituar dhe aplikuar eksperiencën e NATO në fushën e planifikimit të mbrojtjes. Në këtë mënyrë, Shqipëria nisi shkëmbimin me NATO të informacionit dhe marrjen më në detaje të ekspertizës për çështje të një spektri të gjerë që përfshin politikën e mbrojtjes, zhvillimet për kontrollin demokratik të forcave të armatosura, mbi forcat që Shqipëria ofron në dispozicion të NATO-s dhe planet për kace financiare. Në vitin 1996, NATO ndërmori për herë të parë një proces studimi rreth mundësisë së zgjerimit të aleancës. Përgjatë kësaj periudhe, ushtria shqiptare do të ishte në një proces transformimi gradual, kryesisht në aspektin burokratik. Viti 1997 do të ishte një vit krizë jo vetëm për ekonominë e funksionimit të shtetit, por edhe për ushtrinë shqiptare. Tensionet që shoqëruan vendin në këtë kohë do të reflektoheshin me hapjen e depove të ushtrisë, marrjen e armatimeve të rezervave ushqimore e materialeve nga popullata. Autoritetin e munguar ushtarak në vend do ta merrnin forcat paqëruese ndërkombëtare. Në prill të vitit 1997, Kombet e Bashkuara do të miratonin një rezolut për ndihmë ushtarake dhe humanitare ndaj Shqipërisë. Në rezolut u vë theksi në rrezikshmërinë e krizës si për Shqipërinë, edhe për përhapjen e saj në rajon, sidomos në shtetet ku banonin shqiptar, Kosovë, Maqedoni dhe Malizi. OSBE do të merrte mandatin për organizimin dhe dërgimin e trupave ushtarak në vendin tonë. Misionin e kryesoi Italia, duke i vënë edhe emrin Alba. Në këtë mënyrë filloi edhe zbarkimi i tyre në portet dhe aeroportet tona, kryesisht në Durrës dhe Rinas. Në këtë mision morën pjesë rreth 7000 trupa ushtarake, të zgjedhura të kompletuara me armatim dhe teknikë ushtarake e logjistike. Pavarësisht rënies së shtetit në vitin 1997, shpërbërjes së ushtrisë, dëmtimit të rezervave materiale dhe ushtarake të shtetit, Shqipëria do të shprehte publikisht kërkesën që NATO të asistonte procesin e ringritjes dhe reformimit të ushtrisë shqiptare e të strategjisë mbrojtëse të saj. Pavarësisht këtij momenti, forcat e armatosura të vendit do të ringriheshin shpejt për të vijuar rrugën e nisur. Në vitin 1999, do të përgatitej plani i veprimit për antarësim, ndërsa përfaqësues nga Shqipëria do të ndërmerrin pjesë në misionet ushtarake ndërkombëtare që kishin qëllim paqëruajtës. Proceset integruese të forcave të armatosura të nisura në vitin 1992 u dimensionuan pas vitit 1997 në përputhje me realitetet e krijuara. Zhvillimet në Shqipëri do të reflektoheshin edhe në Kosovë, ku po shkonte edhe një pjesë e mirë e armatimeve shqiptare që kishin dalë nga depot si rrjedhoi e shpërthimit të tyre nga civilet. Zhvillimet e forta në Kosovë do të kthenin Shqipërinë në një vend kyç për strategjinë ushtarake që do të aplikohej. Në vitin 1998, ndërsa sapo kishte nisur ngritjen e institucioneve e si rrjedhoi edhe të ushtrisë, pala shqiptare u paraqiti i vendeve të NATO shqetësimet dhe përqendrimet e saj pas përkeqësimit të situatës në Kosovë. Në përgjigje të situatës së luftës në Kosovë, ministrat e mbrojtjes së NATO-s vendosën adoptimin e një sër masave konkrete, mes të cilave edhe organizimi i stërvitjeve të përbashkëta ajrore të NATO mbi Shqipëri dhe Maqedoni,
si dhe hapjen e zyres së NATO-s në Tiranë. Fushata ajrore e NATO kundër Serbisë për të ndërprerë fushatën e spastrimit etnik vlerësohet se përbën një pikë kulminante në historikun e marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Aleancës. Për përballimin e situatës së luftës, Shqipëria do të ofronte lehtësitë maksimale duke vënë në dispozicion të operacionit të NATO-s aeroportet, portet e të gjithë potencialin ushtarak të vendit. Në këtë moment, vlerësohet se Shqipëria ka reaguar duke vepruar njësoj si një vend antar i NATO-s. Në prill të vitit 1999, Shqipëria së bashku me 8 vendet të tjera u pranua si vend aspirant për antarësimin në NATO, ndërsa në nëntor të po atij viti do të paraqiste për herë të parë planin e veprimit për antarësi. Në vitin 2002, Shqipëria do të dërgonte misionin e parë në Afganistan me 23 veta nga regjimenti komando. Po ashtu, një vit më pas, Shqipëria do të merrte pjesë edhe në operacionin e NATO-s në Irak, ku sërish dërgoi një kompani komando. Në këtë mënyrë, Shqipëria nisi të përmbushte detyrimet për antarësimin e NATO e të bëjë pjesë e operacioneve ndërkombëtare. Në majtë të vitit 2003, Shqipëria, Kroacia dhe Maqedonia, së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nënshkruan kartën e Adriatic 3 SHBA, që u konsiderua si një nismë që do të përgatiste hyrjen e tre vendeve në NATO të grupit të Vilniusit. Në periudhën 2004-2008, Shqipëria ka vazhduar procesin e konsultimeve me NATO përmes takimeve të përvitshme që zhvilloheshin, ndërsa ka shfaqur vullnet të fort në përmbushjen objektivave të partneritetit që përcaktonin masat për të aftësuar më tepër forcat tona të armatosura e për të operuar së bashku me forcat aleancës. Kontributet e forcave të armatosurave të Shqipërisë në operacionet e mbështetjes së paqes të drejtuara nga NATO, por edhe Bashkimi Evropian e Organizata e Kombeve të Bashkuara, do të ndikonin që Shqipëria të vlerësoi si një vend jo që konsumonte siguri, por e prodhonte atë. Përgjatë 20 viteve, ushtria shqiptare do të prekej nga një transformim rrënjësor, ku do të ndërpritej prodhimi i armëve, ndërsa do të degradonte një pjesë e madhe e infrastrukturës ushtarake. Nga ana tjetër, do të ndërmerrej një proces intensiv i demontimit të armëve të periudhës së komunizmit dhe zvendësimi i tyre me armë të standardeve të vendeve të NATO-s. Në prill të vitit 2008, Shqipëria do të merrte ftesën e antarësimit të NATO në samitin e mbajtur në Bukuresht, ndërsa antarësimi me të drejtat plota do të bëjë një vit më vonë në vitin 2009. Publiku shqiptar do të dëshmonte një mbështetje të lartë për antarësimin e Shqipërisë, që konsiderohej si një nga momentet më të rëndësishme historike të vendit. Që nga antarësimi zyrtar i Shqipërisë në NATO, ka nisur të zbatohet plani integrimit që nënkupton reformimin e thellë të sektorit të sigurisë së mbrojtjes me qëllim ndërveprimin e plot me NATO. Tashmë, ushtria shqiptare është reduktuar në numër me pajisje më të sofistikuara e pjesë e një mburoje sigurie ndërkombëtare siç është NATO. Ajo çfarë ushtrisë shqiptare ka mbetur nga periudha e para viteve 90 janë objektet si bunkere avion të viteve 60 që kanë humbur vlerën e tyre mbrojtëse, duke pasur vetëm atë historike turistike.